Përshëndetje, përshëndetje gjithëve. Sot, au, ka herë guri rruga ashtu që ka më shku zimi, ashtu, Ferizaj, Ferizaj City, o, sot në 21 qershor 2021, jo 2025, po më falni, se një. 2021, dreqi e ka hongër Kosovën, e 2025, edhe ma dreq Kosovën e ka hongër me qeverinë Albin Kurtin, Serbia, që Albin Kurti ka vepru, ka punue me Radojčićin, e ka kollë qeverinë e Kosovës. Po, me Radojčićin, e ka kollë qeverinë e Kosovës, po këshyni këtu. A du me kallëzu diçka, me e shpjegue, qoftë si ju shqiptar s'jeni tu kuptue. Au, këshyni këtu, qështu që ki pazar, mazar, dazar, e ka bo, a, po, e, a, Albin qeveria, dhe Serbia. Po, se kjo i pagun pi Serbijës, këta nan polic, nan roje e Serbijës i rrinë hazër, nan roje e Serbijës i rrinë hazër. Po, qëre këta, nan roje e Serbijës i rrinë hazër, e rujnë edhe Vjoca Osmanka, e, straža, au, po buxheti, sigurimi i Kosovës u shpërdhyje. Edhe Kosova u lëndu. Që qështu u lëndu Kosova? Ë? Kaži. Je. Kosova u lëndu qështu. S'ka tjetër. A zhvillo pon chicken. Oh. Oh my God. Yeah, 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 yeah. We have a lot of things here. Oh my God. Po, dreqi u mrena, e ka dreqni, ka feja plësht arabe, kja qi arab të nonës, po, qështu ma në menë, ku po i, po këshyri dreqnit. Yeah. Ooh. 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 Mirë ditë saf carap. Au. A, a. Si që thojnë bërlog e bërlog? A din e kush që që thojnë bërlog e bërlog? Ha? Oh. Në sot pas ka se. Au, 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 au. Qështu qeveria bërlog? Oh. Bërë, të qina, unë, në, në. Qeveria bërlog qështu është? Qeveria Kosovo, kec, e ka paralizu kekun, e ka paralizu ata fabrikat që për që prodhojnë rrimë, e kejt, E ka bo me qëllim, që qështu bërlog, mbi bërlog, Kosova scheiße. Ha? Jo, Albin scheiße. Albin Serbia. Albini është punu për Serbijen. Ma në men, 1 milion%. Kur kush tjetër? Eu. Eu.